Mirë se u rikthyet, jemi me Gjeldon tani, si që thash, Gjeldon, që ta them mirë emrin, se ti ashtu e kenë faktikisht, se të bëj shaka. Faleminderit që jesot tu, mirë më gjithë, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Kënaqësi e madhe, si po të shkojnë pushimet? Mirë, pushimet, ja, si që qikon, që kënë dzirë. Jam bërë këshu, jam dzirë. Po mirë, pushimet mirë. Vetëm ja po më quhet. Kemi rënë një kështu një gjumë letargjik kështu gjatë. Kemi kohë që flet gjumë. Jo, për pushime kam përshtypjen këtë vit pushime më të gjata. Do bëjmë pushime sa nuk kishim imagjinuar ne jetë kaq gjatë. Do i mbani mend kam përshtypjen unë këto. Pushime se tani aktivitete nuk ka. Aktivitete nuk ka. Muzikë as nga muzika argëtuese, muzika lehtë, as nga muzika klasike, çdo gjë është e mbyllur. Është stop gjithçka. Po mirë. Mirë i thënë çfarë. Pastaj shijojmë këto pushime. Po mirë, të paktën nuk do keni më gojë për t'u ankuar, se gjithmonë këngëtarët çdo herë sa i kisha unë në studio vitet e kaluara, thoshin nuk jam lodhur, unë i bëj pushimet në tor, në nëntor. Ja, këtë herë jeni në rregull. Dgjoj zoti, dgjoj. Edhe me çunat apo vetëm? Jemi pushime. Edhe me çunat, po edhe vetëm. Takohemi her pas here. Jo her pas here, po ne takohemi pothuajse çdo ditë, përveç kur unë shkoj, ndahemi në destinacione ndryshme, po shumicën e kohës jemi bashkë. Po Gjeldo, jam kurioz të di faktikisht se si u bët ju bashkë. Do më thonë, gjithmonë, që ta perifrazoj edhe njëherë pyetjen, gjithmonë kam qënë kurioz për të kuptuar se si bëhet një grupë bashkë. Do më thonë, cilat janë ato elemente që ju bashkojnë? Janë shumë, ka pas shumë grupe kanë ato historitë e veta, kurse ne kemi histori shumë thjeshtë. Ne kemi qenë shokë që të vegjel, do me thënë jo që shkollën 8 vjeçare kërë kam bërë, për kërë futan shkollën e mesme, shkollë muzika, aty u njohë me qunat e grupit, se cilin e instrumentet e vetë, një për fizomonik, një për violin, një për piano e baterie dhe unë, dhe këshu vazhduam. Do me thënë ishe një rastësi, po ishe rastësi e bukur. Qëfar ju puqi, do me thënë, qëfar ju bashkoj ju me njëri tjetërin? Ne bënim prova, bënim provat, baronim mësimet, baronim shkollën, baronim këto, dhe bënim prova, rrinim shkollë dhe pas orarit mësimeve. Dhe na, mua personalisht pëlqente, po edhe atyre i pëlqente shumë, që pse jo mos kishim një grupë, shumë grupe këtu në Shqipëri nuk kishin vazhduar, nuk kishin një gjatësi. Dhe pse është e vështirë, grupi këtu në Shqipëri është e vështirë, por... Më dole direkt në temën pasarë. Sepse është... Janë shumë mëndje që të bëjmë bashkë, është pak e vështirë. Shqiptarët ne e kemi këtë me thënë të drejtë. Por, e rëndësishme është që ne zihemi, ne mërzitemi, por nuk është se nuk flasim, kupton? Ne bëjmë debate, kemi pasur shumë herë debate, por që janë debate për të mirën e asaj që ne bëjmë, për të mirën e punës, për të mirën e muzikës, që dalin një qëtësi sa më e mirë, dhe këngët dalin akoma më të bukra dhe më të... Sigurisht pëlqen shumë nga publiku, si që janë edhe këngët tuaja, me thënë të drejtën. Ama një grupë e mban bashkë, kam përshtypjen fryma e bashkëpunimit? Sigurisht. Përveç talenti që s'diskutohet. Bashkëpunimi, por ne jemi dhe më shumë se bashkëpunimi, ne jemi miqë, jemi shokë, në mban dhe ajo dashuria si shokë, si miqë. Kështu që kjo e mban një grupë që tjetë afat gjatë dhe t'japi të bëjë gjërat mira. Gjeldo, ke menduar ndo njëherë për një karrierë tënde solo? Sepse historia e grupeve më të famshme muzikore në botë e ka të reguar që solistët e grupit në një moment kanë thënë, okej, do të aprovoj vetë, pavarësisht që mund t'jenë këthyër brapa, qënë si ka. Historia ime me grupet ka qënë unë, në fillim kam dalë si grup nga X Factory, ka shumë vite, dhe në qëpë se do doj që da bëja të gjithë, da bëja pikërisht pas X Factory, që dilja vetëm solo si që kam dalë shumë të tjerë. Por mua më pëlqen kjo pjesa grupit, sepse ka shumë adrenalin, ka shumë, kur ne shkojmë në për koncerte, ne knaqemi, kur jemi grup, bëjmë shumë humor, bëjmë shumë galat, bëjmë shumë batuta, harrojmë edhe shumë gjyra, ikim koncert për shumë dhe unë kam harruar mikrofonin. Shumë që ka nga më të dryshmet, se me grup është shumë herë më bukur, mua më pëlqen shumë grupet dhe është një... Nuk di se ta shpjegoj, është një kënaqësi shumë e madhe ti jesh. Jo, ndodh ndonjëherë. Por dhe vetëm nuk është bukur, por që unë nuk e kam menduar kurrë këtë gjë. Pëlqen që ti më. Okej, pëlqen ti. Pëlqen që ti më. Ndonjëherë janë edhe studiot e produksionit edhe shtëpi diskografike që të shtyn ta bësh një gjë të tillë, her pas here. Që do, po megjithatë këtu në Shqipëri nuk janë as të fuqishme, kështu që nuk ndikojnë fare, me thënë të drejtën. Okej, vazhdon ta duash operën? Sigurisht, unë jam pjesë e teatrit. Bëj gati 3 vite tani,
Dhe është komplet gjë tjetër, nuk ka lidhje me muzikën argëtu, me muzikën e lehtë, që ne bëjmë se argëtuese. Argëtuese quhet argëtuese në jargon. Por që nuk ka lidhje, ka tjetër emocion, ti ke shumë më shumë pesh, ke shumë më shumë emocion dhe ka shumë dhe ajo ka shumë adrenalinë, saqë na fillon dhe aritmia në ja ti kur fut. Jam kurioz të di nëse ka publik midfield për operën në Shqipëri. Ka. Ka, dhe unë, para se të futesha, këto mendim kishën. Është një pikpyetje e madhe. Është një pikpyetje që nuk, po njerëz kush po shkon në opera. Por janë, është një pakicë që është e abonuar që vjen në opera. Janë të njëjtët njerëz, që pëlqejnë gjithmonë në opera. Janë të njëjtët njerëz, janë miqtë atyre njerëzve që vinë, doktora apo ku e diun, që janë pjesët e operës, sa që unë jam habitur kur kam vajtur për të parë, shfaqja ime e parë ka qenë Korç, dhe Korça, Shkodra dhe Tirana, kanë një publik të jashtëzakonshëm përsa i përket operës. Nuk e dija këtë gjë, por jam anditur. Kur kam parë që në Korçë, edhe në Shkodër, po edhe këtu në Tiranë, ka një publik aq të madh. Këto kanë publikun edhe teatrit të qytetit, edhe teatri vetëm vetvete ka publik shumë të mirë. Korça një, Shkodra 2 dhe Tirana pa diskutim, edhe Elbasani. Edhe Elbasani deri diku, edhe Elbasani e pëlqen muzikën klasike. Po Elbasani dëgjon më shumë këto orkestra simfonike, këto me harqi, ato pëlqen më shumë se sa opera. Po mirë, do e kishe lënë karrierën tënde në muzikën argëtuese, në muzikën e lehtë për një karrierë të mirë fillt operistike. Kur them karrierë edhe për të shkuar jashtë. Jam munduar dhe do munduam shumë që ti mbaj të dyja, dhe pse është e vështirë për mua. Se janë dy botë komplet të ndryshme, e the vetë. Dy botë komplet të ndryshme, dy impostime komplet të ndryshme. Dhe jam munduar që ti mbaj të dyja pa prishur as njërën as tjetrën. Dhe pse më ndikojnë shumë her pas here, më futen, më ngatrohen të dyja bashkë. Kur bëj muzikë të lehtë e ngatroj me ato klasike. Dhe kur kaloj në muzikë klasike e ngatroj në jemi ato të lehtën, po që me punë dhe duke u ushtruar çdo ditë, unë punoj çdo ditë me diafragme, me vokalizë. Dallohet. Dhe tim rizorit. Dhe që ta mbaj, domethënë, që ti mbaj të dyja të ndara, mos i bashkoj bashkë. Por okay. Që dua që ti kem të dyja. Nuk mendon që ti ndash njërës apo tjetërës në njerë? Nuk i dihet. Asnjëherë. Asnjëherë nuk i dihet, por që unë do mundohem shumë që ti mbaj të dyja. Okej, okay, do kemi tani mos gabofsha unë një pamje nga një koncertet e tua, për çudi ishte me logon e RTV-s. Për çudi, edhe do ta ndjekim vetëm pas pak mbulim, do doja ta shikonim pak bashk në këto momente për të parë një Gjeldo ndryshe. Me një format tjetër, ndërkohë që them që opera në vetvete, a ka prurje? Pra, ka çuna të tjerë të rinj, të cilët duan? Ka, ka shumë çuna të rinj, që jo që duan, por edhe që janë, do me thonë, në vitin tim që unë kam mbaruar akademi. Kur e kam mbaruar akademin ti? Unë kam mbaruar para, i bie para 3 vjetës. Para 3 vjetës. Dhe një shoku klasës tim është pjesë e teatrit të operës baletit. Kështu që ka interes, ka interes. Ka interes, ka dhe shumë student tjerë që vazhdojnë Akademinë e Arteve për të ardhur në teatrin e operës baletit. Dhe ka një mbështetje nga teatri që i përkra shumë të të ri. Shumë mirë. Të zhvillohen dhe të rritet në profesion. Jo shumë mirë që mbahen këto profesione, se do njëherë anashkalohen profesionet të cilat janë vërtet pak specifike, me thënë të drejtën, për shumë mora vesh që në Akademinë e Arteve është vetëm një student për oboe. Me sa duke të rritë kanë interese të tjera tashmë. Gjithse si duan të bënë të famshëm. Sepse kanë ndryshuar koha dhe të rritë janë më shumë të prirur të muzika letë dhe ke këto... Hip-hoprat të qërrat. Hip-hop e ke këto. Por që vlerat e operas, do me thënë hip-hopi edhe muzikat e tjera frymëzohen nga opera e në frymëzuar. Ajo është baza. Ajo është baza e muzikës. E muzikës. Këto rrima të reja i dhe qonë, të pëlqenë? I gjoj... Hip-hop ratë të gjërat? Hip-hop jo shumë, nuk gjoj, jam më shumë ke këto... Spanyollet e ke këto rritme që latine më pëlqenë. Më pëlqenë, por që i gjoj gjitha, nuk e kam problem. Nuk është të ke para gjukime ndaj disa rrimave muzikore, që oke, unë të nuk ka o nëmë star. Unë i gjoj të gjitha, por që pasaj preferoj, preferenzët e mi që
i seleksionoj. S'te imaginoj të duke kënduar hip-hop me thëtë të drejtë. Asu nuk e kam imaginuar si e vetën time të këndoj hip-hop, se nuk ja jap fare, nuk e kam ide. Të bësh në i recitatim. Jo, është ajo ka të talentin e vetë, dhe hip-hopi ka talentin e vetë, dhe ato që bëni hip-hop janë... Ore, ti e një ndër të pak të atë personaje publike, që jetën personale e ke totalisht hermetike, nuk e di njeri se qa bën për te i skenës këtë djallë. Shiko, ore, unë futa të drodova... Po thjeshtë nuk duha që ta të përzijet jetëa ime personale me jetën e artit e të muzikës. Ore, si a bën njerë, e para si a bën, kjo dhe ishte pyetja, si a bën që ta mbash kashë private, se është e vështirë për personajës, dhe në fundit në një katund i vogëli Europës jemi. Dhe bëllon, gjithë njemi me njëri tjetën, dhe si a bën që nuk të dalin bëmat, nëse ka bëmat gjithmonë? Ka bëmat, po që unë rezervohem shumë, në publik unë rezervohem shumë, dhe nuk është se dalë shumë. Dhe këto, unë kam një vëndin tim sekret, ku i bëjt gjitha shërbimet e mija dhe kafet, dhe nuk është se përzijem shumë. Nuk përzijem shumë, nuk dalë, do me thënë, si që dalin në blok, apo këtë di, unë dalë fare. Nuk dalë farë, ose vetëm kur kaloj me makina, kaq, nuk kam... Nuk stacionohesh aty. Nuk ullë më së një. A di pse e them këta, sepse logikisht unë kuptoj nga kjo që ti nuk je njëri që do t'jesh ekzibicionist. Nuk je... Jo, nuk jam... Nuk je ati loj. Nuk jam i ati loj, unë dua t'jemi tërheqë, jam gjithmonë i tërheqë. Okej, a ti sa të vërtet shu janë, në fakt. Gjithësësi, tërë thora se të bëra i kompliment për artin. Ka ndo një gotë që duhet adin të tërë, ose ka ndo një këtë gotë sa që ponashojnë në këtë moment të adin njerë të marrin vesh, apo i akoma flutë që shkon lule më lule? Tani, gjithë qunat dhe gocët e ditëve të sotme kam dhe quna dhe goca, kështu që dhe unë kam dhe goca, kam dhe shok, kam dhe shoqe, kështu që një gjë kështu specifike, nuk është se kam. Gjithës e si, goca me sa duket që ka koma, nuk është më, lule më lule, se shka qenë, ka dini, do më thanë. Jo, jo. Shiko, një vajzë, asë do të prishë tregun në ty, normal. Një vajzë për të impresionuar ty, qëfar duhet të ketë? Duhet të ketë pa tjetër, duhet tjetë botës muzikore njërë, ta njësë nga këtu? Jo, jo. Si ka mundësi që këngëtarët bashkë si ku nuk puqet, si ku nuk rrinë? Dhe më thoni, në pakte në Shqipëri, janë të ralla, janë shumë të ralla qiftet muzikore. Jo, unë do të thoi, jo, dhe më thoni, jo vetëm tjenë në anën e muzikës, apo tjenë pikturës, mund tjetë qëfar do, unë nuk e kam parë gjukin fare. Varet se për këtë bënë bam zemra, dhe për këtë ti tërheqesh edhe është. Unë ndoshta... Besoj edhe të dashuria me shikim të parë, kur më tërheqë njëri dhe më impresionon. Por që kjo është, nuk është se kur ti nuk e njefë dikë vetëm ajo, shikimi parë që ti të pëlqenë dhe tërheqë. Pas taj është, janë djenjat, është dashuria, është mënyra si silët, se si vepronë, se si kombinonë me mua, se si është një me mua, kështu që ka shumë. Ne që kemi vitet martuar, i kishim harruar këtë gjëra. Kishim harruar. Po, ndërkohë që i thotë, i fillojme dhe i rikujtojme dhe njëherë. Pra, nuk duhet tjetë, nuk jo domosdoshmërisht duhet tjetë e botës muzikore. Jo, por dhe mund tjetë, nuk ka problem fare. Për mua, unë nuk jam, nuk e dua këtë së është e muzikës, e të s'ka lidhë fare. Nuk, është hermetik, komplet, po mundohë, gjitha kërë, të gjendë një gjë, po nuk, oke, atëherë, do të digim tani këngën tënde të fundit, më të fundit, praktikisht, që është publikuar para... Para karantinës. Para karantinës, para 7 muajsh të tani. E do flasim pas e kur të kthehemi, do flasim pak se qëfar do bësh pas karantinës që mbaroj dhe pas pandemis. Skeqa Thu është kënga, me Alarband, sigurisht. Që që e ndjekim pak bash dhe rikthehemi, flasim pak edhe për disa bashkëpunime dhe cilat janë interesante, më besoni mua. Mirë, u rikëthëm, oke, se u doa pas klipit, dhe një muzike mirë, muzike këndsh, me këngë letë, bukur, tani, para 7 muaj është ka dalë kjo? Kjo ishte një gjëndë dryshe që e kemi bërë me Gent Miftarajnë, se ne shumisët e këngëve e kemi bërë me Elgi Dodë. Po pra, me Gjit. Ishte një gjëndë dryshe, donim të eksperimentonim që të bënim diçka tjetër, dhe kjo ishte diçka më qetë, më shtruar, më... Me sa pashon ishte prit mirë? është pritur mirë, po që është një këngë që është e qetë dhe
relaksuese më shumë, se sa këto që janë për klabe, për... Të pak të në këto nuk e kërcen do të si që kërcen të i këngë të tja, se gjithmonë të komentojnë pak për këto pjesër e lojt kërcimit. Po sepse unë nuk di, unë e kam thënë gjithmonë këto, unë nuk di të kërcej, nuk di asë një loj kërcimi përveç në i populori e këshu që është... Në i pogonisht e të vogë. Në i që është këshu në vënd që le vizet në krav, po këshu nuk ditë kërcej, është e qudishme dhe nuk më kanë thënë shumë, po futu në kurse, jam futu në kurse. Kur kam qënë me klient, që kemi bërë bashkëpunim me klient, Amla në këngë magjike, unë kam bërë kurse. Më ka fut kleja me zorë, o hajde me muzë dhe bësh kurse. Dhe, si për fundim, bërë gjithë të kurs, gjithë të koreografin time spektakolare, dhe në fund, kur dollëm skenë, po atë të bërë. Nuk jam unë, nuk më jepet për atë. Oke, mirë, s'ka si gjithë keqe. Shiko, kanë dhe një këngë që ti e mba në sirtarë që akoma nuk e ke publikuar? Kemi, me Gentin kemi dy këngë që ishim planifikuar gjatë pandemis. Gjatë pandemis, dhe më thënë, por që tani i bëm stop dhe do fillojmë tani. Po, more kotë për të të pyet me që të kam po shfrytëzoj rastin, me këto festivalit që do bëhë, digjo? Me këngën magjike me... Apo këngën magjike më duke të është në... e kanë kaluar në verë. Do atë thëmë që do marrësh pjesë, apo? Jo, nuk dim gjë akoma. Unë për momentin jemi të këto dy këngët që do t'i bëjmë e klip. Dhe nuk dim gjë për festivale, do më thëni, të gjithë artistët besoj jam në ajer në qdo aspekt përse për këtë tyre festivaleve, apo aktiviteteve të tjera, koncerteve. Të të pyes se si ndihesh me këtë urdhrin e ri të orës 20:00 për muzikën që ndalohet, ko që të pyes se unë e di se si ndihesh? Shiko, ndihem keq, sepse ne nuk kemi live, por... Mendoj që në Shqipëri vjen këto lloj urdhre sepse nuk i zbatojnë gjithë rregullat. Sepse unë kam parë shumë, kam qenë edhe vetë që nuk i zbatojnë ndonjëherë këto rregulla, që këtyre distancimeve këtyre. Por që artistët i kanë bërë gropën, domethënë, me pak fjalë. Me këtë orën 20, nuk e di çfarë do bëhet, por që shpresoj që të ndryshoj sa më shpejt kjo. Të paktën mirë. Gjeldo, faleminderit shumë që ishe në program sot. Faleminderit, ishe kënaqësi. Kënaqësi e madhe që ishe kalove kohën me ne. Realisht, një ndër këngëtarët për mua, më të talentuar, po është për mua. Faleminderit. Mirë, përfundojmë programin këtu për ditën e sot. Me faleminderit që keni qëndruar me ABC-n e mëngjesit në ABC News. Kthehemi nesër në orën 7:00, prapë me gjithë shka të re të freskët në qese fare për t'ju argëtuar ju. Në fund fundit, të kemi qëllim, informim dhe argëtim. Ciao, ciao.